Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Atëherë sot jemi 3 ditë përpara se ne të nisemi me pushime dhe mendova që duke qenë se është edhe fundjavë është momenti ideal për të shkuar për të blerë gjërat e fundit që më kanë mbetur, sepse shumicën e këtij shoppingut e bëra në online, sepse unë përtoj shumë që të shkoj në dyqane dhe gjej gjëra, por do shikoj disa detaje të vogla nga këto gjërat e përditshme, shampot, ku diun, ato pecetat e pabukut, gjërat e tilla që dua të shikoj live. Dua të shikoj edhe çfarë bën ndonjë gjë tek Sara, tek Massimo, tek të dyqanet që unë shkoj shpesh. Dhe me pak fjalë të kaloj 1-2 orë në një qendër tregtare, duke u qetësuar. Kështu që më ndiqni dhe marr me vete aq sa mundem, sepse dihet që në shumë këto qendra tregtare nuk është se të jap shumë mundësi që ti të xhirosh siç do ti. Kështu që nëse ndryshon ndonjëherë kualiteti i videos, jam duke xhiruar me celular, pastaj jam kthyer prapë te aparati, pastaj prapë me celular. Kështu që duroni, keni durim. Arritëm! Gati për shopping. Tani do futem njëherë te Calzedona për roba banjo, pastaj do futem te këto të tjerat. Këto janë interesante. Ok, kam nevojë për një palë të zeza. Te Calzedona nuk gjeta asgjë. Sepse nuk më pëlqen si qëndruan faktikisht vete Calzedona te ky dyqan që isha. Kam bler pothuajse çdo rroba banjo që kisha. Po, nuk e di këtë vit më shkënjeu. Ka referantë të rinë shumë bukur. Një ndër dyqanet e mia të tjera të preferuara, edhe për meshkuj dhe për femra. Ka një aromë, domethënë nuk besoj se ka ndonjë vend tjetër që ka këtë aromën. Më sa e bukur. Se jemi live në vlog. Okej, Nje, çfarë ke zgjedhur? Kam zgjedhur kete me ngjyrën time të preferuar, sepse fytyrën nuk e nxjerr dot sepse sa ku kam ardhur nga pishina. Po mirë, ti je bukur kështu. Kështu nga pishina. Po do i veshësh dhe i gjenera to këto. Janë shumë bukura. Janë ngjyrë. Ma më pëlqeu shumë një bluzë aty që ishte kështu. Çfarë ngjyre? Bardh. Ishte thjesht. Edhe kjo bluze që përkthehet rruga e buzëqeshje, ja, kam mësuar frëngjisht, kam mbaruar për frëngjisht. Tas, takova te Sara, në Sara eventit, edhe ti ke kështu bezdi se s'ke me make-up. Nuk e di po ma bën me sy diçka aty, te kolona, edhe pse nga mdje, nuk ka rëndësi. Unë vdes për aromën e bojës, dhe të teku banka era bojë, mbase këto dyqanet që do hapen të reja. Nëse keni dhe ju shoferën e bojës, erën e benzinës, të erërat e frikshme, më shkoni poshtë. Do futemi pak te Zara. Një fakt tjetër mbi mua është unë gjithmonë them, ikim tek Zara se ka ulje ose në ndonjë dyqan se ka ulje, dhe gjithmonë shkoj tek kjo pjesa që nuk ka asnjë pikë uljeje, që janë gjërat e reja. Që pak e bëra dhe të Massimo, një dhe gjë. Më pëlqen shumë kjo gjëja, po e doja linon e bardhë. Edhe pse kam, nuk ka rëndësi fare. Ja, e shikon erdhat e uljet. Erdhat e uljet. Jo stili im, jo stili im, jo stili im. Shikoni, nuk është fa im, thjesht nuk gjej asgjë që më përshtatet mua te uljet, se kanë mbaruar me siguri. Janë treguar shumë më të shkatët njerëz të tjerë sa unë. Po si kjo kam unë pak a shumë. Shumë e bukur edhe komode. Ja, duar sa marrë këto? So cute, është pak a shumë si ai që ka veshur Kendalli. Ose e ndishti Kendall time. Dari ti pëlqeu shumë kjo. Apo jo? Nuk si të bësh astronaut. Deri tani nuk kam gjetur asgjë. Është e vështirë në fakt të bëj shopping, zakonisht nuk e di për gjithë njerëzit është më e lehtë që të bësh shopping live sa online. Sa për mua është totalisht e kundërta. Unë kam shumë të vështirë të bëj shopping live. Që më për gjë, se sa online më duket shumë e thjeshtë. Thjesht e blen, e fut te karta edhe e harron që e ke bler deri në momentin që vjen te shtëpia. Nësa live mund ta provosh, ta mendosh një
nesër se janë gjithë gjërat të fëmijës. Po të kalojmë nga ana tjetër, e të përballë kam thënë. Por ja, nuk do ta bëj këtë gjë. Nuk e jali për të shëllim. Tani kalojmë nga ana tjetër, jo nga ana e bebave, që ka një nail lounge që mund të bështojnë dhe shikoni pak vidrekte, kamerën nga ana tjetër të shikoni mirë thaj të mi se në çfarë gjendje janë. Përderisa unë s'përgjigja asgjë këtu, do të blej siguri online. Do pse mos të bëj thonjë në gjendje tregtare, të pushoj. Kjo është gjendja e thonjve të mi, që këto nuk dua t'i tregoj fare. Dhe mendoj se është momenti i duhur përpara pushimeve që t'i bëj thonjë. Shikojmë njëra kanë orar apo jo. Ç'kemi? Si jeni? Dua që t'i zjas pak, dua që t'i bëjmë me ndonjë dizajn kështu me lule, se do ikim me pushime. Do bëjmë zgjatim me letër. Okej. Sepse dalin shumë bukur. Okej. Edhe një ngjyrë verore. Po, mendova ndonjë nude që ta kishim të thjesht bazën për dizajnin sipër. Po, shumë mirë ke menduar. Të shikojmë parën. Sa skandal që janë. I ha zakonisht prandaj. Më thej që kishin një mënyrë tjetër për thaj? Që është shumë rezistent. Është natural composite gel. Nga kështu si nude. Apo është me ngjyrë? Është ka ngjyrën e një thori natyral. Okej. Në momente më duket shumë kritik. Unë më kam pasur problem këtë pjesën. Edhe asnjëherë s'm ka bërë sens se si një letër ndihmon në zgjatjen e thojit. Ndihmon në një mënyrë tepër natyrale. Një i zjatë, që kam bajtë një ka gjata, tani do vendosim gjelin. Ne zbuluam që Berina bën piktura në thonjë, pra bën art dhe nuk I kemi gjërat me ngjitse, kështu që do bëjmë disa palma të gishtat. Si qenë të shëmbujt këtu. Po, që është super të bukur. Ai bëri tani, imagjino domethënë. Do bëjmë një kompozim. Edhe ngjyrat janë enkas për thonjtë, nuk janë shumë. Po, janë të gjitha profesionale. Okej. Në posaçërisht për një arti. Si kisha parë ndonjëherë që ti bëjnë kështu me bëra përveç manicure gelit ose bëra manikyre, ke parasysh? E kuptoj. Sa po I mbarova thonjë, edhe më pëlqyen super shumë. Nail artistja I ka bërë shumë bukur Blerina. Heii, Blerina ishte shumë kështu perfeksioniste. Faktikisht e bëri kështu në kohë rekord, edhe zgjatimin, edhe mbushjen me xhel, edhe artin, që nuk është sticker dhe kjo është shumë e rëndësishme. Gjithsesi, eksperjenca ime për sot mbaroi këtu. Po e mbyll videon këtu me që është vetëm Blerina edhe nuk ka njëri tjetër. Vazhdo shihemi në videon e radhës. Paçi.